Frok Çupi, analisti një orë, më është bashkuar në këto momente në studio për të bërë së bashku, qoftë edhe pjesërisht në mënyrë kronologjike, zhvillimet më të rëndësishme politike që polën pas ato të vitit 2022. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Partia Demokratike ka dominuar skelën politike përgjatë 2022-shit për shkak të shernajës së saj të brendshme, për shkak të shumë çkaje që ka ndodhur brenda opozitës shqiptare. Nëse do ta shohim në mënyrë kronologjike, ishte ultimatumi Sali Berishës që në 5 janar Lulzim Basha të largoi nga selia e Partisë Demokratike, që vijoi më tej me protestën e 8 janarit 2022, ku shumë çka e pa imagjinueshme brenda një forse politike u pa. Çfarë prodhoi në fakt ajo protestë dhe cilat ishin pasojat e saj? Ajo përdoret fjalën e pa imagjinueshme dhe me vend shumë. Do doja të thoja që gjithçka që ka ndodhur në Partinë Demokratike gjatë këtij viti ishte një gjë që megjithë që e dinim në gjendje po ishte ku po rregullise si po shkonte ajo parti, prapë se prapë nuk mund ta mendonim se mund ndodhin ato që ndodhin. Domethënë, ajo si ishte një protest, ishte një pushtim i selisë Partisë Demokratike. Momentet e tjera të ashtu quajtura parimore për të krijuar maxhoranca në Partinë Demokratike ishin thjesht, si më thënë, kulisa për të fituar kush fiton më shumë dhe kush fiton më pak. E gjithë përpjekja në Partinë Demokratike është për ta përdorur partinë në mbrojtje të Sali Berishës, i cili është i goditur prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prej Britanisë dhe prej Bashkimit Evropian. Godita e Britanisë do të flasim pak më vonë, sepse erdhi në korikun e këtij viti. Dua të mbetemi tek fillim viti 2022. Pas kësaj proteste, Berisha bëri disa deklarata të bujshme që Selia Shejona e tjera si këto, që ne do të jemi aty, premtoi protesta e të tjera si këto. Në fakt Berisha nuk e mori me dhunë Selin e Partisë Demokratike. U deshën në zgjedhjet e 6 marsit, zgjedhjet e pjesëshme, ku pas një aleancë me Monika Kryemadhi në krye të Lëvizjes Socialiste për Integrim aso kohe, Berisha arriti që të marrë më shumë vota në zgjedhjet e pjesëshme se sa Lulzim Basha. U duk se gara ishte mes të dyve dhe jo mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Ky rezultat detyroi largimin e Lulzim Bashës dhe hyrje në selin e Partisë Demokratike të Sali Berishës, prej ku nuk dolim më. Çfarë ishte ai dorëzim armësh dhe reagimi me njëherëshëm i Ali Bejajt me ato denoncim që bëri për kuvendin e Partisë Demokratike, ose ajo që ne e njohim si çështja e vulës dhe e logos Partisë Demokratike që nuk ka ende një vendim. Të treja këto, pra largimi i Bashës, hyrja de facto e Berishës në seli dhe reagimi Ali Bejajt, i cili duke se vazhdon sot e kësaj dite përpjeken. A jemi para telespektatori dhe si gazetar duhet jemi të hapur, duhet jemi shumë të drejt për drejt e të sinqert. Për të para të çfarë një vëzhgus i thjesht nuk e shikon. Ose si me thënë, i bombarduar nga një informacion, nga një analize tërë, totale, shikusi shpesher, nuk është në gjendje ta daloj, dhe me thënë, a bizelen nga fasulja. E tjerë, çfarë ka ndodhur me këto që thatë ju? Ka ndodhur që ajo shumica e marë, e cila është fluide, e marë së bashku me Lëvizjen Socialiste për Integrim, realisht nuk t'jep drejtën të marrësh selin. S'ka si klauzol ligjore në kund. Po shërbeu vota për të larguar Lulzim Bashën, ama jo dhuna. Jo, e largoj dhuna dhe pastaj këtu po vim tek e largoj dhuna në Partinë Demokratike. Ju dini, u përdorën mjetet primitive, u përdorën kokdashe, u përdorën mjetet më primitive të botës. U përdorën ato mjetet të cilat një parti e lindur pas viteve 90 ose në viteve 90 s'duhet ja lejon të vetës kursësi. Nga një parti moderne e kove të fundit. Tani vim tek këta elemente që ju përmendët. Çdo bëhet me Ali Bejajt, çdo bëhet me Bashën, çdo bëhet. Ka disa opsione. Opsioni i parë është që Sali Berisha të fitoj në gjyq të drejtën për të qeverisur Partinë Demokratike. A do ta fitoj? Nëse nuk e fiton, ku të shkoj?
nuk duhet shfaqet në Partinë Demokratike. Më domethënë, s'ka fituar zyrat, s'ka fituar vulën, s'ka fituar drejtën, s'ka fituar legitimitet. Po, çfarë mbetet Partisë Demokratike ku duket Partisë Demokratike se mbetet janë të shumta. Duhet ta Partisë Demokratike mbetet pjesa që është legale sot për sot. Pjesa ligjore, që është Ali Bej sot se si kanë emrat, po që është Lulzim Basha, praktikisht është Lulzim Basha kryetari i Partisë Demokratike sipas ligjit. Çfarë do të mbetet? De do të shikojmë rrugës jemi, ajo ai grupim që qeveriset sipas domethënë urdhrave, po e quaj urdhrave ose sipas thënieve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, një pjesë të Bashkimit Evropian. Një grupim që qeveriset nga Sali Berisha nuk njihet, nuk flitet me të, që do të thënë nuk ka marrëdhënie bota me dhe ne nëse nuk kemi marrëdhënie me Perëndimin, a mund ta mendoni se si në Shqipëri mund të ekzistojë një parti politike ose një pushtet i prodhuar për kësaj partie? Është nonsens, është zero, është e pa pranueshme. A do vi ky moment ka ardhur, kjo është vendosur. Kështu që ai grupim që qeveriset nga Berisha nuk ekziston. Politikisht nuk ekziston. Çfarë do ndodh me grupimin tjetër, sepse ju e shtroni me drejt pyetjen. Do të ndodhin në dy mundësira, e para që Partia Demokratike të shkojë kështu e smur në këtë gjendje të rënuar, ku praktikisht Berisha e dëshiron deri në zgjedhje, dhe atje do jetë 2-3 parti e tjerë, grupimi i Berishës si thotë që kam më shumë njerëz, do jetë i papranueshëm, i paregjistrueshëm, nuk regjistrohet dot në KQZ. Po, ka një zgjedhje siç ndodhin 6 mars. Siç ishte shtëpia e Lirisë. Po, ajo ndodhi një zgjidhje, po ndodhi një zgjidhje që u neglizhua. Po, që devion logon e Partisë Demokratike. Po, po, ku është logoja? Ku është e drejta? Ai kryetari i bashkisë si doli për Berishën, nuk është i Berishës, është i LSI-s. Është i shtëpisë së Lirisë realisht. Tjetër gjë se ne i shkelim ligjet qoftë edhe që në momentin kur flasim, domethënë që në momentin kur nuk kemi një gjuhë ligjore, nuk kemi një gjuhë juridike. Ktu erdhëm deri këtu. Tani çdo ndodh me pjesën tjetër. Shikon, jetojmë në këtë botë, jetojmë në këtë rregull, jetojmë në një moment kur Shtetet e Bashkuara kanë dhënë ultimatumet e tyre dhe kanë paraqitur prova, kanë paraqitur dosje, kanë paraqitur vuajtjet e tyre në raport me Sali Berishën. Domethënë, Sali Berisha nuk është thjesht i korruptuar i parave. Sali Berisha është i korruptuar politikisht me rajonin dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është njeriu, është elementi, është fronti që ka tentuar dhe tenton vazhdimisht të krijoj tensione dhe konflikte në rajon, si dhe të dëmtoj interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky njeri në 1000 vjet që vijnë nuk mund të jetë në krye të një partie. Atëherë do vim tek pjesa tjetër që më that. Unë shikoj, për të thënë gjëra të shkurtë, unë shikoj rikthimin e Bashës në krye të Partisë Demokratike. Sërish. Patjetër. I pranueshëm nga demokratët, mendoni ju? Ata që do të... Pas shumë dështimesh, duhet jemi dëshim. Qartë. Ata që do të jenë atje, do të adinë se sa do të pranojnë, do jetë një partije vogër, sigurisht, nuk do jetë partije vitin 91, 92, 97. Më pak se 97, së më të. Nëse ndodhë kjo, është humbje për demokracinë në Shqipëri, që për? Po jo, nuk si... Përkundra si është dinamike demokracisë. Jo, kësi zvoglimi partisë kryesore opozitare në vend. Po, opozita... Dikur, opozita mund mos se egzistoj të një parti. Opozita realisht të një popull egziston në sensin intelektual, në sensin kryus, në sensin teknologjik, në sensin ekonomik, e tjerë. Kështu që nëse një parti, që nga lufta e parë botërore, deri më sot, kanë vdekur parti nga më të rëndësishme që ka Europa, nga më të mëdhat, parti që kanë bërë luftën, kanë vdekur, nuk janë. Tani, si mund të rrim të qajmë nëse Partia Demokratike që ishte vdiq, realisht është sështë duke vdekur, është duke zvogluar, ishte një grumbullim që vitet e fundit ishte pa idera të përbashkëta, pa fetë përbashkët, ishte pa realisht demokrat, ishte me njerëz të futur atje për interesa financiare, ekonomike, ishte me një amalgam të çuditshme. Thjesht, gurët tani shkojnë në vendin e tyre, nuk është një tragedi. Zoti Çupi, Edi Rama në 21 prill në parlament e tha hapta si që ne nuk bashkunojmë në asnjë mënyrë dhe nuk njohim Sali Berishën
si krye opozitar, apo dhe ata që ndjekin Sali Berishën, qoftë edhe kërkesa apo projekt ligje, apo gjithçka që ka të bëjë me punën e parlamentit. Nga ana tjetër, pavarësisht shërnajit shumë të madhe, përplasjeve shumë të forta, akuzave të jashtëzakonshme që u bën nga brenda Partisë Demokratike, sërish në tetor u tentua negocimi mes Edi Palokës dhe Gazmend Bardhit, edhe këtu u dështua. Dhe në fund, në seancën e fundit parlamentare, përdeshu rrahën për hir të së vërtetës. Si mund ta shohim Partinë Demokratike në 2023? Ju e përmendët në vija të përgjithshme. Por pyetja ime është në atë që zien brenda Partisë Demokratike. Në zyrtarët, në antarësinë, në kupolën dhe në bazën. Ju thash, në kuptimin politik, si më thënë, të studimeve politike, perëndimore, grumbullimet të tilla konsiderohen në grumbullime ateiste. Jo ateiste realisht me Zotin. Me Zotin, e kuptoj. Po ateiste në përputhje me ideologjinë tënde, me fenë tënde, si demokraci, si konservatorë e tjerë. Kështu që grumbullimi pa kriter, brenda Partisë Demokratike, ju dini, unë jam dëshmitar i asaj gjëje, me njëherë që pas vitit 91, pas rënjës së komunizmit, në Partinë Demokratike kanë ardhur punojësit e sigurimit shtetit, kanë ardhur spionët, kanë ardhur hajdutët, kanë ardhur gjahilët, kanë ardhur njerëzit që vrisnin, dhe përgjithsisht, Partia Demokratike ka pasur gjithmonë edhe një repart lufte. Në të shkuptim? Njerëz që luftojnë me armë për të mbrojtur Berishën, ose njerëz të Berishën, jo diri kur është ka disa momente kur ky grupim është aktivizuar në kohën kundër ambasadës amerikane në vitin 98, është aktivizuar për mbrojtjen e Berishës në selinë e presidencës kur ishte president në vitin 97, është aktivizuar në luftën e Vlorës. Në luftën e Vlorës Partia Demokratike ka dërguar atje përveç militantëve nga Veriu, ka dërguar një ushtri të tërë iranianësh. Do me thënë të ardhurit nga Bosnjë-Hercegovina, ushtarët e Bosnjë-Hercegovinës, janë aktivizuar dhe kanë ardhur në Vlorë tek ne. Dhe këta janë kontingjente që sot Partia Demokratike jo të gjithë i ka. E kuptoj. Por ka një pjesë shumë të rrezikshme të armatosur për cilët, siç po e shikojmë, edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës studiojnë me vëmendje se ku do të përcasë tensioni ose konflikti. Një nga ngjarje. Por që më pyetet se pse do hallakaten ka shumë, kështu që nuk mund të bashkëjetojnë me njëri tjetrin. Atje ka njerëz me paqësor, atje ka njerëz që realisht kanë shkuar në parti me një mendim tjetër, qoftë edhe me mendimin për të përfituar karrierë politike, nuk është e huaja. Por tani nuk e shikojnë dot veten aty sepse nuk merren vesh me njëri tjetrin. Çfarë do jetë Partia Demokratike pas 14 maj? Unë mendoj se Partia Demokratike do të jetë më e zvogëluar. Domethënë, do të jetë më e zvogëluar, por detyra e saj mbetet zhveshja e saj prej berishizmit, prej këtyre që them, që po them, prej grupimeve të armatosura, prej grupimeve të dhunës, prej psikologjisë së dhunës, prej hakmarrjes, prej krahinizmit, prej konfliktit mes krahinave e tjerë. Zoti Shupi, për ta mbyllur me pjesën e Partisë Demokratike, ngjarja ndoshta që zhvendosi madje edhe vëmendjen nga samiti i 6 dhjetorit ishte goditja me grusht e Sali Berishës gjatë protestës. Akuzat ishin të shumta, është vënë nga Edi Rama, është vënë nga Erion Velia e tjera si këto. 31 vjeçari që kreu aktin aktualisht është pas hekurave, i ashtoi pikët Sali Berishës tek përkrahësit e vet? Zdo doja kur ta shifja skenën për të thënë vërtetën. Nuk do doja, por është shumtuar ishte. Është shumë e shumtuar. Sidomos për një burr në mosh. Megjithatë, një burr i cili në tropoj ku ka lindur nuk shkon dot pa 30 bodyguard. Një njeri që bret në për mitingje me 20-30 bodyguard të rrethit familjar. Do të thënë njerëz tribu. Këta njerëz përgjithsisht historinë e botës këta e ndjellin dhunën. Dhe me thënë, ku do në përbot, me të mënyrë levizin mafiozët, levizin kapobandat, politikanë nuk levizin më këshu. Sepse Berishës nuk i takon asë një bodyguard më tani. Asë një. Ligji nuk i lejon asë një bodyguard. Kështu që levizja ti është anormale të ndjelë dhunë të tjere, por e lëmë këtë gjë,
vim ke pjesa shumë e shëmtuar. Dhe ajo pjesë e shëmtuar që ndodhi me Berishën, sigurisht, s'ka si lidhje me politikën, ka lidhje me marrëdhëniet e tij me njerëzit, edhe urrejnë, ka shumë urrejtje për Berishën. Ai nuk ai bën sikur se di. Dhe urrejtja në fund fundit bisedohet nëpër kafe, bisedohet nëpër familje, bisedohet gjithandej. Dhe dikë që është jo shumë në gjendje për t'i përmbajtur emocionet, e qonë dhe derisa ta godas, ashtu si e goditi. Ajo ishte një, pa dyshim, është një poshtërim i tij, përveç se i zbuluar nga Amerika si minusi demokracisë, dhe i korruptuar i thellë, tashmë është dhe një lider i poshtruar. Kemi vetëm 3 minuta, duat i shfrytëzojmë edhe për disa pika tjera. Është analizë shumë e gjatë, do duhesh një orë faktikisht, sepse ka shumë gjëra të rëndësishme që kanë ndodhur përgjatë këtij viti. Ilir Meta. Ilir Meta tashmë aleati më i ngushtë i Sali Berishës, mbyll mandatin e presidentit të Republikës, dështuan gjitha përpjekjet për ta shkarkuar, pavarësisht se u çuan deri në gjykatën kushtetuese. Edhe deri në Komisionin e Venecias, më herët në tentativën e parë, Ilir Meta në një farë mënyre rishpik veten dhe forcën e tij politike. Themelon Partinë e Lirisë, zgjedh të jetë përkras Sali Berishës. Akuzohet se ka qenë spion i sigurimit të shtetit në kohë kur ka qenë student. Nuk e dim akoma nëse ishte blofe gjitha kjo apo se çfarë ndodhi. Cili është roli, cili ka qenë në 2022-shin roli i Ilir Metës në politikën shqiptare dhe si e shet ardhmën për krahas Sali Berishës? Pra të ardhmën në afër flas 2023. Shiko, po diskutojmë, po flasim për dy personalitetet që kanë qenë në kryet shtetit, që tashmë ndodhen në një vëzhgim, në një fokus shumë të fuqishëm të perëndimit për arsye të akteve të tyre. Paktën Ilir Meta është njihet për korrupsionin maksimal kontinentar, si që tha atëhere, dhe sidomos për dështimin ose për pengesat në reformën drejtësi. Kështu që e besoj se janë aktet pa falshme. E gjitha kjo, krahas edhe me Berishën, cilën e përshkruam, e dinë e përshkruajmë, ka ndalë në dritë diellit edhe për arsye të një të raporteve me majorancën. Ne kemi një majorancë e cila është solide, është e fuqishme, është duke u rritur edhe me këto që ndodhin, siç e pat sot, çfarë ndodhi me një deputetët, mund të ndodhë përsëri. Gjithashtu është e rritur për arsye se unë shikoj majorancën në punë, për të thënë vërtetën, e shikoj në vepër, e shikoj në elitë. Por ndërkohë ka raportet me këta njerëz, me këta dy njerëz që përmendet ju. Raportet janë kjo që thatë se ne nuk dimë akoma nëse kur do të largohet nga politika Ilir Meta. Se nëse ai, si pas ligjit, është bashkëpunëtori sigurimi, do të largohet nga politika. Është kështu apo jo? Por ne këtë se dimë. Mbetet për të vërtetuar. Jo, si pas ligjit, ligje ka përcaktuar. E kuptoj, por këtë tani mbetet për të thënë në parlament, për të thënë në gjuka, ku di unë ku thuhen këto. Kështu që raporti i tij në 2022-shin me shtetin ka qenë vërtet negativ. Në kohën që ishte në kryet shtetit, ka bërë një politik ose ka bërë lëvizje prej njeriu të dëmshëm, të pavëmendshëm, të pamençur, të nxehur, të dehur, ka rrahur policë, më ndodhë një presidenti i Republikës të rrahë policë, ka sharë, ka dhunuar. Dhe ka manifestuar akte që e kanë bërë se cilin qytetar normal të vandit, thotë, që pas kemi pas në president, këtë njeri pas kemi pas në kryet të vandit, kështu që jemi në një moment që realisht po e them shumë hapur, sepse të njohësi gazetarët vjetër dhe së të ngelit aspak qefi, jemi ne mediat që i mbajmë gjallë. Tanë realisht për politikën nuk ekzistojnë më. Për Amerikën nuk ekzistojnë, për Evropën nuk ekzistojnë, për qytetarët e Shqipërisë nuk ekzistojnë. Ekzistojnë për ne dhe për disa gjyqtarë që nuk i marrin, disa prokurorë që nuk i marrin të thonë hajde këtu. Zoti Çupi, unë ju falenderoj. Faleminderit për këtë që dua ta konsideroj një pjesë të parë të bisedës, sepse besoj në ditët e para të janarit do të vijmë edhe me ngjarje dhe çështje të tjera.